ushqim, apo kush kishte ndonjë shpresë, apo ndonjë besim të mbetur, mjafton të shikojë skuadrën në listën e mbyllur të kryeqytetit. Skuadra në listën e mbyllur të kryeqytetit është tribuna VIP e kënetës. Domethënë, doni të shifni kush janë VIP-at e kënetës, shikoni skuadrën e listës në listën e mbyllur të kryeqytetit të Shqipërisë Madhështore. Ku mungon Kujtim Gjuzi? Ku mungon Kujtim Gjuzi? I cili po përdoret, ose më saktë po keqpërdoret në mënyrë brutale, sepse është i vetmi që do ta kishte merituar të ishte aty në skuadrën e mbyllur. Për atë nivel që ka këneta, me ato mustaqe që ka Kujtimi, absolutisht e meritonte. Ndërkohë që Dash Sula, i madhi Dash Sula që nuk ka lënë gjë pa bërë për ta kap një vend në tribunën VIP, u la jashtë. U la në det të hapur. U la në det të hapur dhe me sa unë mora vesh, u arratis. U arratis sepse nuk e përballoi dot këtë poshtrim që i bëri këneta dhe vazhdon të besojë ama që Shqipëria bëhet. Dash Sula. U fut te Shqipëria bëhet. Por në fund të ditës, Dash Sula, thuaj ça të duash, po është gjeldeti i Peqinit dhe nuk.